Mbrëmret orës 20:40 minuta në Bogovinë të Tetovës, pjesëtarët e policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetovë kanë privuar nga liria 30-vjeçarin në A dhe 28-vjeçarin AA nga Gradeci i Gostivarit dhe 19-vjeçarin BU nga Pallçishti i Poshtëm i Tetovës. Për arsye se gjatë kontrollit të kryer ndaj tyre dhe veturës së tyre Mercedes me targa të Tetovës, me të cilën kanë qenë duke udhëtuar, është gjetur marijuan. Tre personat në fjalë janë privuar nga liria dhe janë mbajtur në stacionin policor në Tetovë për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë rastit, me çfarë do të përgatitet para shtresa adekuate. Po ashtu mbrëm rreth orës 20:15 minuta në rrugën regionale Tetov-Jashinc në fshatin e Proshten, pjesëtarët e policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetovë i kanë privuar nga liria 19-vjeçarin UR dhe 19-vjeçarin SK nga Tetova. Gjatë kontrollit të kryer ndaj tyre dhe veturës Golf me targa të Tetovës, me të cilën kanë qenë duke udhëtuar, është gjetur marijuan. Rasti është duke u zbardhur dhe dokumentuar, me çfarë do të pasojë dhe para shtresa adekuate. Gjithashtu mbrëm rreth orës 19:20 minuta në afërsitë udhkryqit të rrugës Ilindenit dhe rrugës Kiroristovski në Tetovë është privuar nga liria 42-vjeçari GR nga Reçice e Vogël e Tetovës. Gjatë kontrollit të kryer ndaj tij dhe bastisjes, e cila është kryer më vonë në shtëpinë e tij, me urdhër të gjykatës, është gjetur marijuan. Njëti është mbajtur në stacionin policor në Tetovë për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë rastit.